Kom marrë për me marrë diplomën edhe certifikatën e testit. Certifikatën jo, por një lajmë të mirë do e marrë. Pikët e testit të maturës së saj i ndëruan me që në Ministrinë e Arsimit u bë një gabim në numrimin e poenave në disa lëndë. Po i kumë pas 47, i kumë bata është 58, 11 pik janë diferent. Ridurgimi pikove nga dikasteri arsimit shtoj edhe përqindjen e kalueshmërisë në gjimnazin Zenel Hajdini në Gjilan. Korrigjimi ka dolë shumë pozitiv në favor të nxënësve sepse edhe 30 nxënës kanë kalu testin. Me gjitha të, në vjenet të sukseshmëve mbetin një klasë, si pasoje një nga tresën në ditën e testimit. Testi A flet për gjegja B. Tash normal rezultati ka dolë jo i drejt. Këtë ankesë këta dërguan edhe në instanca tjera, teksa në Ministrinë e Arsimit kanë pranuar se ka qenë një gabim, i cili u përmirësua shpejt, derisa rezultatet përfundimtare nuk u bën publike ende.